qua se e bukur, ose pse ti më ka sin të gjë. E sa sot mendova, po s'po ka njëri shumë zgjidhje. Nuk besoj që kemi tërheqje, demarkacioni duhet të ndodhë. Ma dhe demarkacioni nuk është çështje që lidhet me bashkimin evropian. Demarkacioni duhet të trajtohet nga institucionet e Kosovës, dhe ajo që është për të shqetësuar është normalisht mungesa një konsensusi tash e sa kohë nga vetë leadershipi politik, po flasim për pozitën dhe opozitën, për të gjetë një gjuhë të përbashkët dhe për t'i dhënë përgjigje demarkacionit. Nuk besoj dhe nuk do duhet të ishte objektiv e leadershipit politik që të tërhiqesh nga agjenda për momentin, sepse nëse tërhiqet për momentin për çështën e liberalizimit, unë jam shumë i sigurt që në një stat të dy që nuk do të jetë shumë afatgjatë pas 2 vitesh ose 3 vitesh, ne sërish do të ballafaqohemi me këtë problematikë. Pra mendoj që tani është koha që në radhë të parë brenda për brenda, në radhë të dytë në kuptimin e jashtëm ti themi ose të japim përgjigje çështës demarkacionit dhe ta zgjidhim një herë përfundimisht këtë çështje. Në kuptimin praktik janë institucionet e Kosovës, ku nuk do koment dhe nuk kjo situata është përgjigje është krejtësisht e qartë, sepse nëse nuk kemi liberalizim, atëherë kemi dështuar në plotësimin e kritereve. Në kuptimin teorik, mendoj që është shumë e padrejtë, dhe unë këtë kam thënë në shumë evente, në shumë raste, kudo që më është dhënë mundësia që Bashkimi Evropian të hynë në hak Kosovës, jo vetëm për liberalizimin, por për çështje të tjera në Kalu një natë ose dy kumë në shkurë. Oma dhe gërmija